Mbërrin turistët e parë në qytet. Klima e favorshme pranverës ka bërë që një ndër destinacionet e preferuar për turizëm pranveror të jetë edhe e qyteti bregdetar i Vlorës. E sigurisht kjo në bazë jo vetëm të klimës, por dhe bukurive e vlerave natyrore që qyteti ka. Sot një grup prej pothuajs 30 austriakësh kanë zgjedhur që në itinerarin e tyre të përfshihet edhe njohja me gadishullin e Karaburunit, si një pike virgjër e qytetit dhe me vlera të mëdha natyrore. Do të donim të shkonim edhe në Sazan, të njiheshim me detajet e historisë, por për fat keq na kanë thënë që ende nuk është hapur, thot njëra prej turistëve. Vlora është e bukur, ka marrë dhe herë të tjera, thot një tjetër, por tani është më mirë. Ky grup turistësh është vetëm një pjesë e atyre 50 që kanë ardhur në qytet e që do të qëndrojnë për gati një javë. Qëllimi i tyre është relaksi dhe shfrytëzimi i temperaturave të mira. Sigurisht edhe njohja e disa qyteteve të vendit. Për këtë, siç pohojnë vetë austriakët, kanë vizituar edhe qytete të tjera si Tirana, Durrësi, Berati apo edhe Përmeti. Grupe të tjerë të shumë turistësh pritet të vinë në Vlorë në ditët në vijim. E bëhet fjalë për turistë jo shqiptar, ku mbizotrojnë polakët, çekët e austriakët.